Mund të pohoj se me çdo ambasadë të vendeve perëndimore, kontaktet, takimet, bisedimet e Partisë Demokratike kanë qenë të pandërprera dhe të vazhdueshme. Në nivel ambasador, në nivel zëvendës, në nivel sipas rastit. Kështu që kjo parti është e hapur. Është parti e hapur. Për përfaqësuesit e të gjitha vendeve demokratike, konkretisht me ambasadën amerikane, pas largimit të Yuri Kim nga Shqipëria, që do hynë analet e diplomacisë si ambasadorja me korruptuar, që ka shkel në tokën shqiptare pas Romana Vllahutin, kontaktet tona kanë qenë, do të thosha, të pa periodike, normale. Këto takime nuk kemi bërë në një, si të thush, në një njoftim për to. Kanë qenë rutinë dhe kaqë.